Allahu thot fale namazin vetëm për hir të Zotit tan dhe preje kurbanin vetëm për ta. Ajeti tregon se kurbani pritet vetëm për Allahun subhanahu wa taala dhe nuk pritet për dikë tjetër veç Allahut të lartësuar. Atëre nga dy ajetet që përmendëm, mësojmë se prejra kurbanit është një ibadet. Pse? Sepse Allahu lartësuar ka urdhëruar me prej kurban. Wanhar, prej kurban, për hir të Zotit tënd. Dhe dihet që ibadetet kryhen vetëm për Allahun. E dyta, Allahu lartësuar ka urdhëruar që kurbanit bëhet vetëm për ata. Kjo të regon se nëse dikush e bën kurbanin për dikë tjetër veç Allahut të lartësuar, ai bën shirk. Ai bën shok Allahut subhanahu wa taala. Nëse dikush pret një kafsh, pret një deve, një lop, një bakti të imt, qoftë edhe një pul, qoftë edhe një shpend, dhe përmend emrin e dikujt tjetër veç Allahut të lartësuar, ai bën shirk. Për shembull, përmend emrin e një dervishi ose përmend xhint kur pret kurbanin, ose përmend një tyrbe, ose përmend një evlija, ose përmend emrin e një profeti. Cilado krijes që përmendet në emrin të kujdo krijese që ta pres njeriu kurbanin, a i bën shirk. Qofse njëriu, po në qofse njëriu e pret kurbanin duke përmend emrin e Allahut, por si sakrificë për gjint, ose si sakrificë për të vdekurit, për tyrben, çfarë gjykimi ka? Përgjigja është se edhe në këtë rast është shirk. Për shembull, dikush shkon tek një tyrbe dhe me njet, me zemër e ka që kurbanin ta pres për tyrben, si madhërim për tyrben, dhe si sakrificë, si blatim për tyrben. Por ndërkaq me gojë përmend emrin e Zotit. Bismillah thot, në emër të Allahut. Çfarë gjykimi ka? Ky kurban quhet shirk. Ky veprim quhet shirk. Ky kurban është afruar për dikë tjetër veç Allahut të lartësuar. Edhe pse ky njeri ka përmend emrin e Allahut të lartësuar. Po nëse njeriu e pret kurbanin për dikë tjetër veç Allahut, por nuk përmend asgjë. Me gojës përmend gjatë, drejtohet tyrbes, sakrifikon me zemër për tyrben, ja kushton me zemër tyrbes, ose të vdekurit, ose një evlijaje. Edhe kjo është shirk, sepse pjesa e zemrës është më e rëndësishme. Synimi zemrës ke ibadeti është gjëja më e rëndësishme. Dhe në qovë se njëriu pret ja kushton me zemër kurbanin një tjetëri dikuj tjetër veç Allahut të lartësuar, ai bën shirk, qoftë edhe nëse nuk përmend gjallë me gojë, se përmend emrin e tij me gojë. Gjithashtu, edhe nëse përmend emrin e Zotit me gojë, por me zemër i drejtohet dikuj tjetër veç Allahut të lartësuar, edhe në këtë rast pra ai bën shirk të madh, i cili e nxjerr nga feja islame. Po nëse njeriu pret kurban, po se pret një kafsh, më sakt, pret një kafsh dhe nuk përmend asgjë. Ky burri për cilin tregon hadithi, hadithi Thabit ibn Dhahakut radhiyallahu anhu, ishte zotuar me pre kurbane, me pre ca deve si sakrificë, si kurban për Allahu në një vend që quhej Buane. Profeti sallallahu alaihi wasallam i kishte të nevojshme që me pyet nëse në këtë vend kryhesh një gjunah apo jo. Kishte qenë, a kishte qenë një vend ku kishte pas idhull, ku njerëzit bëjnë shirk apo jo? A kishte qenë një vend feste apo jo? Nëse do të kishte qenë vend në cilin kishte idhull, apo në cilin idhujtarët prisin kurban për idhujt, profeti sallallahu alajhi wasallam nuk kishte për ta lejuar. Qoftë edhe mas largimit të mas zhdukjes së idhullit, nuk lejohet me prej kurban në një vend ku ka pas një idhull, sepse kjo çon në rigjallërimin e riteve në atë vend.
Gjithashtu në qofë se në një vend ka pas një fest për festave të idhujtarve, nuk lejohet që të pritet kurbanin në atë vend. Masi profeti sallallahu alajhi wasallam usja pasi mori përgjigjen se në vendin e përmendur nuk ishte pas idhull dhe gjithashtu nuk ishte qenë vend feste, vend ku mblidheshin për festë idhujtare, profeti sallallahu alajhi wasallam i tha përmbushë zotimin. Nga hadithi atëherë ne mësojmë se nuk lejohet të pritet kurbanin në një vend ku ka pas një idhull. Qoftë edhe nëse idhulli është dukur. Nuk lejohet të pritet kurbani, për qoftë edhe për Allahun, në një vend ku idhujtarët kanë prerë apo vazhdojnë të presin për dikë tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. Për shembull, nëse dikush thot jam zotuar me prej kurban ke mali të morit, ke teqeja në mal të morit. Si i themi? Po thot dhe e pres për Allahun, nuk e pres për të vdekurin, nuk e pres për tyrben ose dervishin. Lejohet ta pres kurbanin në atë vend apo jo? Përgjigjja është jo, sepse ajo është vend ku mblidhen paganët e Shqipërisë. Mblidhen bektashit dhe presin kurban për tyr veç Allahut subhanahu wa taala. Një tjetër na thot, jam zotuar me prej kurban në filan vend ku ka pas një tyrbe. Ajo tyrbe nuk ekziston më, po ka pas dikur tyrbe. A lejohet ta përmbush zotimin në këtë vend? Përgjigjja është jo, sepse aty ka pas një vend, ka qenë vend i idhujtarisë. Aty ka pas një idhull, tyrbja ka qenë idhull të cilin e adhuronin paganët idhujtarët ose e kanë adhuruar njerëzit e paditur. Por dikush mund thotë, tashmë nuk ekziston më idhulli në atë vend, nuk ekziston më tyrbja. Çfarë të keqe ka? Themi, ka ekzistuar dikur, dhe nëse ti shkon në atë vend, veprimi yt mund të çojë në ringjalljen e riteve që kryeshin në atë vend. Mund nxjesh njerëz që shkojnë në atë vend dhe ta rikthejnë edhe një herë tyrben, idhullin e kështu me radhë. Kështu që përderisa aty ka qenë vend ku njerëzit kundërshtohen Allahut, ku njerëzit prisin kurban për të tjerë veç Allahut të lartësuar, nuk lejohet diçka e tillë. A lejohet të shkojmë ke vendet ku mblidhen idhujtarët për festë? Për shembull, ditën 14 mars mblidhen njerëzit të shkojnë në qytetin e Elbasanit, sepse thonë qytetin e Elbasanit është ringjallur ose domethënë është ajo tradita e festës së hershme pagane të ditës së verës. Përgjigjja është nuk lejohet të shkojmë në këtë ditë në këtë vend. Po nëse dikush është zotuar të shkojë të presë një kurban ose të afrojë një sakrificë për Allahun subhanuhu teala në ditën e verës në qytetin e Elbasanit. Përgjigjja është nuk lejohet që të shkoj dhe ta përmbush zotimin në këtë vend. Sepse kjo është një festë pagane. Idhujtarët në Shqipëri kanë edhe ata festat e tyre. Për shembull, me 20 ose 21 gusht mblidhen paganët e Shqipërisë bektashit ke teqeja në malin e Tomorit. Është vend pagan, vend idhujtarie. Është edhe fest idhujtare, sepse është një fest, në këtë ditë mlidhen, e kanë edhe fest, e kanë edhe ditë grumbullimi, se festa çfarë është? Është dita e grumbullimit, ose është vendi i grumbullimit. Festa mund të ketë bëjnë me kohën, kur është caktuar një ditë grumbullimi ose festimi, ne muslimanët kemi ditët tona të festës, për shembull, Xhumoja është një fest, dita e Xhumoja është një fest javore. Fitr Bajrami dhe Kurbanami, Kurban Bajrami janë fest vjetore që kemi në musliman. Në musliman kemi dy festa vjetore. Edhe idhujtarët kanë festat e tyre pagane. Viti i ri është një fest pagane. 14 shkurti është një fest pagane që e quajnë festa e dashurisë. 14 marsi është një fest pagane, është 14 shkurt apo 11 shkurt? 14 shkurt, festa e dashurisë që kanë të xahilat. Shën Valentini. 20 ose 21 gusht mblidhen paganët në një vend në malin e Tomorit. Një ditë tjetër në prill ose në maj mblidhen diku në një vend tjetër nga Fushkruja. Në një ditë tjetër mblidhen ke kisha e Laçit. Pra këto janë
pastaj edhe festat e kreshteve dhe të ithtarve të librit. Ka festa që kanë bënë me kohën, ka festa që kanë bënë me vendet, ka festa cilat kanë bënë me veprimet. Në një ditë caktuar, kër njëzë dhe bëjmë veprimet caktuara, si që është për shemë dita e Nevruzit, që e kanë bektashit në Shqipëri dhe bëjmë ca veprimet caktuara. Ka festa në cilat realizohen gjitha këto gjëra, festa që kanë bënë me vendin, me veprimet dhe me kohën, si që është për shemë 20 ose 21 gushti në malin e Tomorit. Atëherë në qofë se dikush është betuar, është zotuar me prejë kurban në festën e qafirave dhe idhujtarve. Për shembull, natë ditë, nuk shkon ke vendi tyre, po thot natë ditë, lejo ta përmbush. Dikush është betuar me prejë kurban me 21 gusht, pikërisht në këtë ditë. Nuk lejohet me e përmbush zotimin në këtë ditë, sepse përbën imitim të idhujtarve, është imitim, ngjasim me ta, ngjasimi me idhujtarët është ndaluar, të imitosh idhujtarët, të ecësh në gjurmët e tyre, është ndaluar, të festosh festat e tyre, të marrësh pjesë në festat e tyre, të urosh festat e tyre, kjo gjë pra është ndaluar. Edhe ky hadith duhet shërbejë dhe si argument për ndalimin e muslimanëve që festojnë festat e qafirave, festat e idhujtarëve, se profeti sallallahu alajhi wasallam ka pyetur, a ka pas aty një festë për festave tyre, që të regon se muslimonit nuk i lejohet shkoj aty ku festojnë idhujtarët, qafirat, aty ku festojnë kryshterët për shembull. Nuk lejohet marr pjesë në festat e tyre, nuk lejohet festojnë festat e tyre, dhe nuk lejohet që të bëj rite fetare në ditën e tyre, pra të veçoj ditën e tyre me rite të caktuara fetare, siç është për shembull zotimi për të prerë një kurban.